Personat që shfaqin probleme të gjëndrës tiroide poshtohen. Si pas mjekes endokrinologe në Spitalin Hygeja në Tiran, Blertina Durmishi, tre janë sëmundjet që po vihen re më shpesh. Hipotiroza, që kap rreth, varet kujt studimi do t'i referojme, por gjithsesi kap rreth 10% të populatës adulte mbi moshën 50 vjeç, hipertiroza që përbën nga ti 5% të rasteve të adultve, dhe ndërko, strumat nodulare apo nodujt në brëndësit të tiroides me apo pa ndryshim të funksionit, përqindja e tyre shkon në 14-15% në rastet në të cilën kam bërë vetëm një ekzaminim klinik tek mjeku, dhe nëse do vendosen dhe metodat e tjera imazherike, përqindjet e diagnostikimit të nodëve të tiroides shkojnë edhe 60-70%. Hormonet e prodhuara nga kjo gjëndër kontrollojnë metabolizmin e trupit dhe proceset me të cilat ai përdor energjin. Prandaj sëmundjet e tiroides shoqërohen dhe me problemet të tjera shëndetësore. Rëndësia e tiroides fillon që gjatë periudhës së shtatzanisë dhe në 3 vitet e para të rritjes dhe të zhvillimit të fëmijëve, ku hormonet e tiroides marrin pjesë edhe në zhvillimin nervor të fëmijës dhe në vitet në vazhdim. Rastet kur duhet i drejtoheni mjekut, sipas endokrinologes Blertina Durmishi, janë disa. Përpara fillimit të shtatzanisë dhe në ndjekjen e shtatzanisë më vonë, tek fëmijët, nëse mjekët pediatër vënë re që ka një problem të rritjes dhe të zhvillimit, jo thjesht nervor, por dhe rritja në gjatësi apo të peshës trupore tek fëmijët, dhe të rriturit nëse ata kanë ndryshime të peshës trupore, probleme të frekuencës së zemrës me apo aritmi të ndryshme që shfaqen, gjithmonë është i rekomanduar një kontroll tek mjeku specialist. Për t'u ardhur në ndim pacientve, Spitali Hygeja në Tiran ka përgatitur 2 paketa kontroli, çmimet e të cilave varjojnë nga 3.500 deri në 7.500 lek.